Libri i Zanafilës. Abrami pra u rikthye nga Egjipti në drejtim të Negevit bashkë me gruan dhe gjithçka zotronte. Dhe Loti ishte bashkë me të. Abrami ishte shumë i pasur me bakti, argjend dhe ar. Nga Negevi ai vazhdoi udhëtimin e tij deri në Bethel, në vendin ku më parë ndodhej çadra e tij, midis Bethelit dhe Ait. Në vendin e altarit që kishte ndërtuar në krye, dhe aty Abrami i bëri thirrje emrit të Zotit. Dhe Zoti që udhëtonte bashkë me Abramin, kishte kope baktish dhe çadra, dhe vendi nuk ishte në gjendje t'i mbante, po të banonin bashkë, sepse pasuritë e tyre ishin aq të mëdha sa nuk mund të qëndronin bashkë. Lindi kështu një mosmarrveshje midis barinve të baktisë Abramit dhe barinve të baktisë së Lotit. Në atë kohë banonin në këtë vend Kananejt dhe Perezejt. Dhe kështu Abrami i tha Lotit: "Nuk duhet të ketë mosmarrveshje midis teje dhe meje, as midis barinve të mi dhe barinve të tu, sepse jemi vëllezër. A nuk është vallë tër vendi para teje? Ndahu nga unë. Në rast se ti shkon majtas, unë kam për të vajtur djathas. Dhe në qoftë se ti shkon djathas, unë kam për të vajtur majtas." Atëherë Loti ngriti sytë dhe pa tër fushën e Jordanit. Para se Zoti të kishte shkatruar Sodomën dhe Gomorën, ajo ishte e tëra e ujitur deri në Coar, si kopshti i Zotit, si vendi i Egjiptit. Kështu Loti zgjodhi për vete tër fushën e Jordanit dhe filloi të zhvendos drejt lindjes çadrat e veta. Kështu u ndan njëri nga tjetri. Abrami banoi në vendin e Kanaanit dhe Loti në qytetet e fushës, duke arritur të ngrejë çadrat e tij deri në Sodom. Por njerëzit e Sodomës ishin shumë të korruptuar dhe mëkatar ndaj Zotit. Dhe Zoti tha Abramit, mbas ndarjes së Lotit prej tij: "Qo tani sytë e tu dhe shikon nga vendi ku je drejt veriut e jugut, drejt lindjes dhe perëndimit. Tër vendin që sheh, unë do të ta jap ty dhe pasardhësve të tu, përgjithnjë. Dhe do t'i bëj pasardhësit e tu si pëlhurin e tokës. Prandaj, nëse dikush mund të llogarisë pëlhurin e tokës, do të mund të llogarisë edhe pasardhësit e tu. Çohu në këmbë, bjeri rreth e qark vendit, sepse unë do të ta jap ty." Atër Abrami ngriti çadrat e tij dhe vajti të banojnë në lisat e Mamres, që ndodhen në Hebron, dhe aty ndërtoi një altar kushtuar Zotit. Kapitulli 14. Por ndodhi në kohën e Amfraelit, mbreti i Shinarit, e Ariokut, mbreti i Elasarit, e Kedorlamerit, mbreti i Elamit, dhe i Tedealit, mbreti i Kombeve, që ata i bënë luft Beraut, mbret i Sodomës, Birshës, mbret i Gomorës, Shinabit, mbret i Atmahut, Shemberit, mbret i Ceboimit dhe mbret i Belës, që është Coari. Tër këta të fundit u grumbullua në luginën e Sidimit, që është deti kripur. Për 12 vjet ata ishin të nështruar nga Kedor Laomeri, por vitin e 13 ngritën krye. Vitin e 14, Kedolar Meri dhe mbretit që ishin me të e, vitin e 14, Kedor Laomeri dhe mbretrit që ishin me të erdhen bashkë me të dhe i shpërndan gjigantët në Ashteor Karnaim, Suzimët në Ham, Emimët në Sheva Kiriataim dhe Horejnt në malet e tyre të Seirit, deri në El Paran, që ndodhet pranë Shkëtetirës. Pastaj u kthyen pas dhe erdhën në En Minshpap, që është Kadeshi, plaçkitën tër territorin e Amalekitëve, si dhe të Amorenëve që banonin në Hatsatson Tamar.
Atëherë mbreti Sodomës, mbreti Gomorës, mbreti Admahut, mbreti Ceboimit dhe mbreti Belës, që është Soari, dolën dhe u rreshtuan në luftë kundër tyre në luginën e Sidimit. Kundër Kedorlaomerit, mbreti Elamit, Tidaelit, mbreti Kombeve, Amrafelit, mbreti Shinarit dhe Ariokut, mbreti i Elasarit, 4 mbretër kundër 5. Por lugina e Sidimit ishte plot me puse bitumi, dhe mbretrit e Sodomës dhe të Gomorës u ambafën këmbëve dhe ranë brënda tyre, dhe ata që shpëtuan shkuan në mal. Dhe kështu fituesit shtinë në dorë tër pasurit e Sodomës dhe të Gomorës, dhe tër ushimet e tyre morën me vete edhe Lotin, djali vëllait të Abramit bashkë me pasurinë e tij dhe ikën. Loti banonte në Sodom. Por njëri nga të ikurit erdhi dhe ja tha Abram ebreut që banonte në Lisat e Mamres, Amerosit, vëllai e Shkollit dhe vëllai i Anerit, që kishin lidhur aleanc me Abramin. Kur Abrami mësoi se vëllai i tij ishte zën rob, ai armatosi njerëzit e servitur, shërbyes të lindur në shtëpinë e tij, gjithsej 318 veta, dhe i ndoqi mbretrit deri në Dan. Ai i nda forcat e tij kundër tyre natën dhe me shërbyesit e tij sërmoi dhe i ndoqi deri në Hobah, që ndodhet në të majtë të Damaskut. Kështu ai rimori tër pasurinë dhe solli me vetë edhe Lotin, të vëllan dhe tër pasurinë e tij, si dhe gratë dhe popullin. Mbas kthimit të tij nga disfata e Kedorlaomerit dhe të mbretërve që ishin me të, mbreti i Sodomës vajti të presë në luginën e Shevaut, që është lugina e mbretit. Atëherë Melkisedeku, mbret i Salemit, i shpuri bukë dhe verë. Ai ishte prift i shumë të lartit Perëndi. Dhe bekoi Abramin duke thënë: "Qofti bekuar Abrami nga shumë i lartit Perëndi, sundimtari i qejve dhe i tokës. Qofti bekuar shumë i lartit Perëndi, që t'ka dhënë në dorë armiqtë tu." Dhe Abrami i dha 1/10 e çdo gjëje. Pastaj mbreti i Sodomës i tha Abramit: "Nëm personat dhe merë për vete pasurit." Por Abrami u përgjigj mbretit të Sodomës: "Unë kam ngritur dorën time drejt Zotit, Perëndis shumë të lartë, zotërues i qellit dhe i tokës, që nuk do të merja asgjë nga ajo që të përket, asë një fije apo një lisë këpucësh, me qëllim që ti të mos thuash, unë e pasurova Abramin. Nuk do të marë asgjë me vete, me përjashtim të atyre që kanë ngrënë të rinjtë dhe të pjesës që u përket njerëzve që kanë ardhur me mua, Aneri, Eshkoli dhe Mamreu, lëri që këta të marrin pjesë që u takon." Kapitulli i 15. Mbas këtyre gjërave, fjalët e Zotit ju drejtua Abramit në vegim duke i thënë: "Mos ki frikë Abram, unë jam buroja jote, dhe shpërblimi yt do të jetë shumë i madh." Dhe Abram i tha: "Zot Perëndi, çfarë do të më japësh, sepse unë jam pa fëmijë dhe trashëgimtari i shtëpisë është Eliezeri i Damaskut." Pastaj Abrami i shtoi këto fjalë: "Ti nuk më ke dhënë asim pasardhës, dhe ja, një i lindur në shtëpinë time do të jetë trashëgimtari im." Pastaj Abrami i shtoi këto fjalë: "Ti nuk më ke dhënë asim pasardhës, dhe ja, një i lindur në shtëpinë time do të jetë trashëgimtari im." Atëherë fjala e Zotit ju drejtua duke i thënë: "Ai nuk do të jetë trashëgimtari yt, por ai që ka për të dalë nga të përbrëndshmet e tua do të jetë trashëgimtari yt." Pastaj e çoi jashtë dhe i tha: "Fështro me kujdes qiellin dhe numëro yjet në rast se mund t'i numërosh." Pastaj shtoi: "Kështu kam për të qenë pasardhësit e tu." Dhe ai i besoi Zotit që ia vuri në llogari të drejtësisë. Pastaj Zoti tha: "Unë jam Zoti që të nxori nga Uri Kaldeasve për të ta lënë si trashëgimi këtë vend." Dhe Abrami pyeti: "Zot Perëndi, nga mund ta di unë që do të kem si trashëgim?" Atëherë Zoti tha: "Sill më një mështjerë 3 vjeçare, një dhitë 3 vjeçare, një dash 3 vjeçar, një turtull dhe një pullum të ri." Atëherë Abrami shpori tër këto kafsh, i ndau në dysh dhe vendosi secilën gjysmën përballë tjetrës, por zogjt nuk i ndau. Dhe disa zogj grabitqar zbritën mbi kafshët e vrara, por Abrami përzori. Me perëndimin e diellit një gjumë i rëndë zori Abramin dhe ja, një llahtari dhe një errësirë e thellë e kapluan atë.
Atëherë Zoti tha Abramit, dije me siguri që pasardhësit e tu do të qëndrojnë si të huaj në një vend që nuk do të jetë i tyre, dhe do të jenë sklevër dhe njerëz të shtypur për 400 vjet. Por unë do ta gjykoj kombin, shërbyesit e të cilit do të kenë qenë pas kësaj. Ata do të dalin me pasuri të mëdha. Sa për ty, do të shkosh në paqe pranë prindërve të tu dhe do të varrosesh pasi të kesh arritur një pleqëri të bukur. Por në brezin e katërt, ata do të kthehen këtu, sepse padrejtësia e amorejve s'ka arritur ende kulmin. Por me të perënduar dielli dhe me të zbritur errësira, na del para syve një furrë që nxjerr tym dhe një pishtar i zjarrt që kalon përmes kafshëve të ndarë. Po atë ditë Zoti bëri një beslidhje me Abrahamin duke i thënë: Unë u jap pasardhësve të tu këtë vend, nga përroja e Egjiptit deri në lumin e madh, lumin e Eufratit. Kenejt, Kinizejt, Kadmonejt, Hitejt, Perezejt, Rethejt, Amorejt, Kananejt, Girgazejt dhe Jebuezejt. Dëgjuat, leximi nga libri Zanafillës, kapitulli 13, 14 dhe 15.